Përshëndetje nga Beekeeper TV. Atëherë, sot është ditë bereqeti, siç duket dhe nga koha, që është ditë me diell dhe është tamam për të vendosur katet tek bleta. Pra, pak a shumë e tham tematikën se çfarë do bëjmë sot në këtë kontroll që ne kemi vendosur t'i bëjmë mbretërive tona sot. Kontrolli ka të bëjë me vendosjen e katëve. Mirë po, pyetja lind pse vendosen katet kaq herët para sezonit të mjaltit. Vendosen sepse përveç faktit që katet mbajnë atë peshën e mjaltit për vendosjen e tyre, mirë po kati i jep zhvillim dhe mbretëri, sepse ç'a ndodh me mbretërinë në këtë periudhë? Në këtë periudhë ndodh që mbretëria fillon e zhvillohet, fillon rritet numri i pjelljes, bleta gjen ushqim në natyrë, polenin vjen e merr e depoziton tek hojët, tek kornizat. Mirë po, fakti që zhvillohet bleta do të thotë që rritet numri i popullsisë, edhe mbretëresha fillon dhe rrit numrin e pjellurisë së saj të larvëve dhe kjo pjesë fillon rrit zhvillimin e mbretërisë. Mirë po, duke qenë se zgjoi mban 10 korniza, atëherë çfarë do ndodhi me mbretëreshën ose mbretërinë kur në zgjua të mbushen të 10 kornizat me pjellje, me ushqim, polen, pak a shumë ku mbretëreshat mos ketë më punë çfarë të bëj në mbretërinë e saj, derisa i mbush gjitha kornizat me pjellje dhe ushqim. Pra, vendosja e katit ndihmon në zhvillimin e mbretërisë. Në momentin që mbretëresha nuk ka më vend ku të pjellin apo të kryejnë punën e saj, fillon në gjithë mbretërinë e saj të bletëve, ngjit në katën e dytë dhe fillon punën e saj që kryesisht është në depozitimin e ushqimit, por edhe në pjesën e larvave. Si e ndihmojmë ne që zhvillohet në pjesën e larvave? Ne ndihmojmë duke vendosur kornizat që janë me pjellje të vulosura, jo ato që janë meditore ose të pavulosura, sepse rrisim mundësinë që sipër në kat 2 të zhvillohet një mbretëri e re, ose më saktë të dalin mbretëresha të reja, ku më pas do jetë një problematik për mbretërinë, qofse sipër fillojnë të dalin mbretëresha të reja ku mbretëria vet ose kosheria vet e ka mbretëreshën. Absolutisht do ju duhet një punë akoma më e lodhshme, sepse do hiqni katin e dytë dhe kontrollojnë si në kat parë dhe në kat dytë në momentin që vendosin katin e dytë, por që unë ju sugjeroj që pjelljet që të vendosni në kat dytë të jenë pjellje të vulosura që të ulni shansin e nxjerrjes së një mbretëreshe të re në katin e dytë kur mbretëresha aktuale është në zgjohje. Pra, ne do fillojmë me hapjen e kosherës. Absolutisht do ta kontrollojmë qofse kjo mbretëri është aty ku duhet për të vendosur katin e dytë, sepse ju nuk mund ta vendosni katin e dytë nëse mbretëria për shembull ka 6 korniza pjellje ose 7 korniza pjellje, sepse numri i pjelljeve e kemi thënë që matet nëpërmjet kornizave, që do të thotë nëse korniza është e mbushur në të dyja anët me pjellje, atëherë nënkupton një rrugë pjellje. Gjithsesi, vazhdojmë tani, siç kemi thënë, duhet hapsja dhe tymusja, edhe vazhdojmë me hapjen e kapakut. Me ngadalë. Koha është perfekte. Duhet punojmë sa më qetë tek bleta, sepse është një mrekulli. Do t'i bëjmë një kontroll të shpejt, që të shohim me sa korniza pjellje është kjo koshere dhe HB për t'i vendosur katin. Korniza e parë ka ushqim, siç mund ta shihni, mjalt. Duke parë ne do të vendosim se çfarë kornizash do vendosim lart, sepse nëse mbretëria ka kornizë, domethënë i ka kornizat me larva ditore, si thash dhe pak më përpara,
Ne nuk do ta ngjisim lart sepse rrisim shansin e krijimit të një mbretëreshe të re lart, kështu që kornizat që duhet zgjedhim duhet të jenë të vulosura ose me mjalt. Siç mund ta shihni, kjo ka pak pjellë të re në pjesën fundore. Duhet t'i bëni gjatë kontrollit, duhet të keni parasysh që të shikoni edhe për varatoz, që nëse ka ta luftoni. Siç e shihni, edhe kjo kornizë ka pjellë të vulosur, mirë po ka pak pjellë të re këtu. Gjithsesi ne do bëjmë një kontroll të gjitha kornizave, pastaj do vlerësojmë se çfarë kornizash do vendosim në katin e dytë. E mira është që të vendosni korniza me pjellë të vulosur, jo me ushqim, sepse t'i jepni mundësinë bletës që të zhvillohet, ose mbretëreshës që të hedhin sa më shumë larva. Okej, kjo është një mundësi e mirë për ta vendosur në katin e dytë, sepse pjellë ditore nuk ka, shumë pak. Siç e shihni, është pjellë e vulosur dhe mund të vendoset mirë. Duhet shihni absolutisht mbretëreshën nëse është apo jo në këtë kornizë, sepse nuk duhet ta kalojmë në katin e dytë. Disa e kanë si procedurë, domethënë që e lejnë, domethënë i vendosin katin pa diafragëm, por unë për veten nuk preferoj që ta vendos katin pa diafragëm, sepse dua ta ndaj mbretëreshën në katën e parë. Nuk dua që të më ngjitet në katin e dytë. Siç e shihni, kjo bleta këtu ka varatoz, nëse mund të arrit ta dalloni poshtë krahut. Kjo mbretëri duhet të kuruar nga varatoza. Okej, do ta lëm pak jashtë këtë. Do shohim dhe për kornizat tjera nëse do kemi apo jo, sepse maksimumi që ne do të vendosim lart korniza janë 3 korniza. Unë po mendoj të vendos 2 me pjellje dhe 1 për ushqim. Ja ku është dhe mbretëresha. Mashallah, duke punuar në punën e saj përditshme, që kontrollon gjithë bletët, gjithashtu edhe larvat e saj. Siç e shihni, kjo korniza është plot me pjellje të larvave ditore. Zakonisht mbretëreshën nëse nuk e gjeni, domethënë në kontrollin e parë, mundoni të fokusoheni në kontrollin të kornizat që kanë pjellje ditore, sepse ajo është një shenjë që tregon që mbretëresha mund të jetë aty. Që të mos lodheni. Sepse bletaria është një shkëmbim eksperjencash. Në bletari nuk ka unë di më shumë e ti di më pak. Secili ka eksperiencën e vet. Nxorrëm jashtë shiritin e varatozës. Siç e shihni, këtu ka dalë pjellja dhe mbretëresha ka vendosur pjelljen e re. Mashallah. Mos u shqetësoni dhe prej faktit nëse do keni në mbretërinë tuaj dhe pjelljen mashkullore, sepse në këtë periudhë duhet, dhe siç e dini, mbretëresha e heq vet pjelljen mashkullore dhe meshkujt kryesisht në sezonin e mjaltit, kur vjen koha e vjeljes.
Si që shihni dhe kjo kornizë është me pjellje të vullosur, ka pak pjellje të re. Okej, do ta vendosim përsëri brenda këtë që të shohim qofse do ketë ndonjë kornizë tjetër. Pjellet vullosura. Dhe kjo është me pjellet re. Okej. Dhe kjo do jetë korniza e tretë e radhës që do të vendosim në katin dytë. Siç e shihni, kjo kornizë ka vetëm pjellet vullosur dhe ushqim sipër. Kështu që do ta nxjerrim dhe këtë jashtë. Të kontrollojmë dhe kornizën në fundit edhe pastaj do t'i vendosim kat që të shohim. Okej, kjo ka ushqim, vetëm ushqim. Okej, super. Tani ajo që do bëjmë ne është ky është kati që do vendosim ne, edhe korniza do vendosen në mes. I marrim kornizat një nga një tani. Vendosim te kati. Hedhim dhe sy para prap për shefin ton. Bismillah. Vazhdojmë me tjetrën. Ne kemi vendosur që t'i vendosim kësaj në mbretërie dy kornizat të reja, duke qenë se është periudha e përshtatshme për të punuar kornizat e reja. Pastaj është dhe një ndihmës për ne, sepse absolutisht duhet punojmë kornizat e reja gjatë gjithë kohës. Vendosim dhe kornizën e tretë. Tani vendosim dhe kornizat e reja, sepse siç i morëm duhet dhe t'i zëvendësojmë. Absolutisht duhet t'i bim pak me shërbet, sepse shërbeti është nxitës për këtë periudhë. Shumë i mirë që bletat ta fillojnë punën direkt këtu, duke qenë se ndjen dhe aromën e shërbetit, edhe fillon punën më shpejt. Pak fjalë. Gjithmonë këto korniza do vendosen në pozicionin e dytë, sepse bleta instinktivisht kornizën e parë e lë me ushqim dhe punën në pjelluri e fillon në kornizën e dytë ose të tretë. Kështu që prandaj kjo kornizë vendoset e dyta që ajo ta filloj punën direkt për pjelluri, sepse ajo që ka në intereson në këtë periudhë është pjelluria, rritja e numrit popullsisë së bletës. Të keni kujdes që të mos vrisni
të mos vrisni mbretëresh dhe të mos vrisni miza. Ok, kjo është një kornizë e mirë për të përdorur, sepse nuk mund t'i vendosim dot 3 korniza të reja, sepse mundojmë shumë bletën, kështu që të vendosim 2 të reja dhe 1 të punuar. Mundohuni që të krijoni hapësirat e përshtatshme për futjen e kornizave që të mos dëmtoni nuk është nevoja që ta lyni aq shumë sa që të ketë t'ikën shërbeti lum, por që aq mjafton sa bletat ndjejnë aromën edhe të fillojnë punën. Pra, tani do vendosim dhe diafragmën, si thash, sepse unë dua që ta ndaj mbretëreshën, dua që të qëndrojnë në katin e parë, që ta përqendrojnë punën e saj tek pjelluria, sepse nëse ajo më gjitet në katin e dytë, është problem, sepse më prish gjithë radhën e ushqimit, depozitimit të ushqimit. Sepse do e mbushin me pjellje, pastaj pjellja do 20 ditë dalë, 21 ditë, e kështu me radhë. Tani, duhet t'i vendosim edhe një bugaçe që ta ndihmojmë, sepse bugaçja është stimulanti shumë i mirë. Stimulant shumë i mirë. Duke qenë se në periudhën e vendosjes katëve, është e mira që t'i ndihmoni pak me bugaçe, sepse bleta ka nevojë derisa të fillojnë që të keni mbushur gjithë katin e dytë me korniza. Absolutisht gjithë ata që mund mendojnë që buka e bletës ndikon te mjalti, nuk ndikon te mjalti buka e bletës. Buka e bletës thjesht është stimulant, thjesht ndihmon mbretëreshën, plotson nevojat e mbretëreshës. Edhe bletës kryesisht. Do ta vendosni sa më në qendër. Këto do ta qesën e kësaj, sepse ka pak, pse ta shkojmë dom. Do ta vendosim lart. Tani marrim katin. Dhe një këshill tjetër, të bleta mos punoni asnjëherë vetëm, sepse absolutisht do ju duhet ndihmë. Duhet ta çojmë bletën në mes, që të fillojnë dhe bletat përqendrojnë punën e vet. Për këtë e kam fjalën, siç mund ta shihni, unë këtu kapa pa dashje një mizë, një blet, kështu që duhet keni shumë kujdes të mos i dëmtoni. Vendosim edhe pjesën tjetër, edhe kapakun, e shkunim fillimisht, që të mos shtypim blet,
Edhe kjo ishte miq vendosja e kateve, dhe ne i dham kësaj blete një mundësi për të zhvilluar sa më shumë dhe për t'i marrë atë produktin ton të parapëlqyer që është mjalti. Ju përshëndes edhe filloni vendosni katet sepse jeni akoma në kohë. Mirupafshim.